vetë propozimi i cili është bërë për të votuar në për restorane, në për bare, ka qenë një propozim për cilin këta e kanë ditë që refuzohet. Dhe unë mendoj që kjo ka qenë gjithmonë për ta krijuar një shllak vort për ta thonë që po e thojnë, se gjoja parti tjera nuk ju urrejnë juve për shkak se këta ende shpresojnë të diaspora. Sigur se Vučići që ju rrën shqiptarët le duke e urrën në hatë. Çfarë gjuhë kjo? Jo, kjo nuk është gjuhë e urrëties, kjo është gjuhë e poshtër e urrëties. Që thjesht mundet, njeri duhet me qenë shumë i poshtër për të përdorur një gjuhë dhe një komunikim të tillë me publikun. Tash po më vjen keq që mu po më duhet shprehem kështu sikur që po shprehem. Nuk e di, problemi është kjo farë tendence e polarizimit të qytetarit, sidomos gjatë fushatave është rrezikshme. Dhe, ti e din sigurisht se i ke përcjell këto sa vite. A e ke vrejt që zakonisht partitë të cilat nuk kanë ide dhe projekte dhe programe, merren kryesisht me linçime, etiketime dhe ndërtojnë një farë gjatë gjithë fushatës një gjuhë të tillë e përdorin, për shkak se ata s'kan çka tregojnë tjetër. Partitë që kanë program, që kanë një platformë, ato nuk kanë shumë kohë më marrë me këso sende, për shkak se koha është e shkurt për ta prezantuar programin edhe planin e tyre, çka do të bëjnë me Kosovën. Çështja është se mund të jetë një parti me kaq të ditë kundër Mërgatit si thuhet, një si Vučići që për shkak se për shkak se këta kundër Kosovës, jashtë kundër këta e dinë që lidhja mundur të merren me këtyrnek votat. Po, lidhja demokratike e Kosovës ka qenë ndoshta më e strukturuar në diasporë. Periudha kur lëvizja vetëvendosje ka marrë votën e diasporës, ka qenë ajo periudha kur qeveriet e atëhershme të Kosovës e ndërtuan Ministrinë e Diasporës për të përfaqësuar sa më mirë që është e mundur interesat e diasporës. Tjetra, dhe këtë po e them me kompetencë, për shkak se jam ballafaquar me këto tema, tjetra, ka qenë, më duket e kam përmend në emisionin tënd edhe një herë, ka qenë politikë që diaspora të mos ngarkohet me politika partijake, por diaspora të përafrohet me shtetin. Dhe për atë arsye është ndërtuar Ministria e Diasporës, që diaspora kosovare ta ketë një adresë. Dhe gjithë e dinë që pastaj modelin tonë e ka marrë edhe Shqipëria. Ka ardhur lëvizja vetëvendosje në atë periudhë si parti, duke mos dashur partitë politike që të merren me diasporën si parti, por si shtet, madje ne kemi pas ndalume në qoftë se është bën një organizim partijak. Si diplomat ne kemi pas ndalume me shku në ato. Sa ka qenë detyrë po? A ke LDK, a PDK, a VV, në qoftë se na ka ardhur një ftesë me logo të partisë, ne s'kemi shku. Po shkak se është festë partijake dhe ne nuk jemi, ne jemi të shtetit. Keni qenë të kujdesshëm këtu? Po, absolutisht. Në këso sende, absolutisht kemi qenë strikt, për shkak se e kemi pas instruksion prej lartë. Qartëkore, po? Po, që në organizime partijake çfarë do të qoftë, nuk shkoni. Dhe parti tradicionale fillun që t'i lanë rehat. Edhe do dek që i kanë pasën, madje fillun të i shkrinë. Apo më mirë të thëmë t'i shuajnë që diaspora let merret me shtetin. Shtetit i duhet diaspora. Se ishte ambasadat, ishte në ambasadat, madje ishte Ministria e Diasporës. Qatë hapësirë e ka shfrytzuar jashtëzakonisht mirë lëvizja vetëvendosja atë botë. Nuk ka pas, madje çdo javë, ke pas eksponent lartë politik nga lëvizja vetëvendosje të cilët janë shëtit në për diasporë, kanë linçu njerëz, kanë ndërtu për septem të diaspora, si kur kjo shtet është shkatëru, si kur vetë slogani që 20... Të reqja LDK-s dhe PDK-s? Po, i ka lanë hapësirë, dhe natyrisht i tashti muqune dhe me thonën 1-2 javë ditë, me ndërtu një diçka për ty. Dikun 5 njerëz, 10 njerëz i bëjmë i besu. Kësaj farë pune. Po. Edhe. është cilë fjalia. Tasht, jo, që pse s'vlen kjo fjali? A e kam shel që atë Ministri Diasporës Albin Kurti?
Cili është përfaqësimi i diasporës? Është Donika Gërvalla, Shvarc. Po ç'është po mundet Donika Gërvalla më marrë me diasporë dhe me politikë të jashtme kur ne e dim që politika e jashtme e Kosovës don punë. Po edhe diaspora është aq e madhe që nuk mundesh ti si ministri me një ministri mu marrë me diasporën, me mbulu interesat e diasporës. Nëse diaspora nuk e vrejnë qëtë sen, që si janë ardhë, javë kanë mshel ministrinë, edhe si janë ardhë diasporë, këta, a ka qenë premtimi me javë hjek do sigurime të kerreve që ka të hinë në kufi, që kanë qenë 20 Çështja është që Mërgata ju e dini dhe vetë, ka një raport emotiv më të madh, më të lidhur me Abdheun. Edhe tash është çështja e kauzës që ka Kurdi ta zënë për veriun, unë e shlidhova veriun, këta janë bashkëpunëtorë me lisën serbe, e tjera, këto lloj formulime duket që jo, nuk ka qenë kjo në fillim, me këtë kauzë ka mbajt. Po të prandaj zgjedhjet i ka fitu me ndërtimin e narracionit dhe perceptimit për korrupsionin, për shkatërimin e shtetit. Tani po tam, po. E tash me verion, por ku është ai veri? E pa që letrat që po javëqojnë tash për takime, për me pranim dorëzim. Me 5 dhjetor bëhet tranzicioni i pushtetit. Po edhe ato letra që pisojnë, po i qojnë me pa logot Republikës të Kosovës. Ja, kanë kanë pranuar me logo. Po, kur pjasojnë letrat për takim, plus takimi i parë, cili ka qenë pyetja e pashtë një kryetar të komunës që e ka pyet ku mi ke lënë fotografitë. Dhe të thotë, çka flet kjo? Kjo flet që një trajtim i tillë thjesht i bën njerëzit më agresiv. E dyta, Verio, prej 17 shkurtit, që është shpall pavarësia e Kosovës, edhe zyrtarisht e dim se si janë ndërtu në kufit e Kosovës, e dim se si kanë punu institucionet atje. Disa institucione madje sot nuk ekzistojnë pas shtrirjes së sovranitetit për zdyti të cilin e ka bërë Kurti. Kështu që, Kurti verion e ka përdorë për të prek sentimenti nacional dhe për ndërtu një farë qeverisje me një narrativ populiste, sikur që i ka fitu zgjedhjet.